Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Klevisa është e fejuar jashtë, reagon i dashuri i saj. Mamaja e Klevisës, Silvi Gega ka folur në një emision duke sqaruar statusin sentimental të vajzës së saj. Ajo ka konfirmuar se Klevisa është në një marrëdhënie jashtë formatit televiziv dhe shtoi se e bija ka vepruar drejt që e ka treguar këtë fakt që në fillim brenda shtëpisë, duke mos lënë hapësirë për afrime apo keqkuptime nga konkurrentët e tjerë. Kjo deklaratë vjen pas situatës së krijuar mes Klevisës dhe Indrit, ku ky i fundit shprehu publikisht pëlqimin ndaj saj. Ky qëndrim u shoqërua edhe me një vendim të Indrit gjatë spektaklit të fundit në Prime, ku i dha fund lidhjes me Vanesën, të cilën e kishin krijuar po në fermë, fundin e dha nëpërmjet një letre duke pranuar hapur se pëlqimi i ri për Klevisën ishte një ndër faktorët kryesorë që ndikoi në ndërprerjen e asaj marrëdhënie.